Rusia ka ngrirë marrëveshjen për eksportimin e grurit Ukrainës nëpërmjet detit të zi. Sipas Ministrisë së Rindërtimit të Ukrainës, autoritetet portuale ruse kanë refuzuar të regjistrojnë anijet në hyrje dhe të inspektojnë ato. Marrëveshja ndërmjetësuar nga Turqia dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara për eksportimin e grurit Ukrainas përmes detit të zi është ndaluar. Për ngërçin, Ukraina akuzon Moskën, duke thënë se kjo e fundit nuk i ka regjistruar anijet me dritë në porteve, nuk i ka inspektuar. Sipas Ministrisë Ukrainase të Ndërtimit, 90 anije, duke përfshirë 62 mjete lundruese për ngarkim, po pristin në ujrat territoriale të Turqisë, dritën e gjelbër për të shkuar në portet e Ukrainës. Megjithatë, marrveshja për grurin skadon më 18 maj. Moska ka kërcënuar se do të tërhiqet nga marrveshja që synon të ndihmojë në lehtësimin e një krize globale ushqimore, ndërsa Rusia dhe Kombet e Bashkuara po punojnë përsëri për të zgjatur marrveshjen. Portet ukrainase në detin e zi u bllokuan pas pushtimit rus të vitit 2022, por aksesi në tre prej tyre u sigurua korrikun e kaluar, sipas një marrveshjeje midis Moskës dhe Kievit, që u ndërmjetësua nga Kombet e Bashkuara dhe Turqia.